Kjo ishte e kunj për gjithë. Më kupton se ne jemi mbledh për luftën, po a mund të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, tha, që të ngrejmë këto ekonomi një herë, se lanë nom njerëzit, apo do vazhdoni ju me Zelenski? Zelenski rritë si mace e vogël aty. I shkri, ose i 3 vjeçë, si ishte moment, për desha me po screenshot, rrita afër këtij Macronit, o, thuje në fjalë, kur do dalim ke lufta? Kjo është pak a shumë për këtë. Shiko, është një nga ndërhyjet që të premtova. Që të jemi sinqert, Zelenski mund të ketë, edhe ka gjynahet e veta, do të thënë, unë duket kam të merr si rezerva, për mos më thënë është një rezervë gjallë. Vesa, heroizmin e Ukrainës dhe të përballojnë fuqinë e dytë në botë se ka njëri. Kjo është e padiskutueshme. Kjo është e padiskutueshme dhe unë të përballosh Rusin nëse si tu duke përballuar në një Tani kjo është e padiskutueshme, trimëria e tyre dhe mënyra se si Jo, kaq, mos e vazhdoj më tutje, kaq desha të them, nuk Nëse jam më se dakord me ty dhe ajo për çfarë unë e shoh Zelenskin me një, si mund të them, jo urrejtje, po të më duket një qenie pështirë njerëzore, është pikërisht sepse atë popull nga 50 milion e çoi 20 milion, e ka çu 15, tash nuk e di se çfarë. Do më thonë, u bo vegël e perëndimorëve, sepse, dëgjoj, një Zelenski ishte dhe Saliu. Një Zelenski ishte dhe Saliu, na përgjysmoi. Na përgjysmoi kështu e na përgjysmoi ka gjitha, ka trunte, ka gjitha, më kuptoj, e boni një vend zhele komplet. Ky e çoi më keq në luftë, se dhe Sala futi luftë mes shqiptarëve. Akoma më keq. Kjo është akoma më keq, futja e luftës mes shqiptarëve. Bravo, dhe do më thënë, kanë paftyrësinë që në fund të zgjedhjeve, në një nga mediat tona, që ka shfaqë edhe ai flamuri i dam dysh, më këto me pushka, ato me dele. Pra, antishqiptarizmi në Shqipëri është i jashtëzakonshëm. Dhe në fakt, do më thënë, është një pyetje ndoshta retorike. Çfarë më bëri përshtypje mua? Më bëri përshtypje ftohtësia që tregoi me Erdoganin. Rama. Ose ftohtësia e trajtoi si gjithë tjerët, nuk Jo, e shoqëroi, jo. Ashtu i shoqëroi gjithë? Jo, Erdoganin e shoqëroi me extra step e i dha një. Erdogani nuk është musliman. Më kupton? Është, e di vetëm për sultan, dhe është një sultan, është figura më e fortë që ka Europa mren, se dhe ky Starmer është gritësi, luftën e bo Erdogani, në qoftë se është për luftë, se Britania është e ftohtë me mbyll. Nuk bë dot luftë. S'bë dot. Sherrin ta bë. Sherrin ta qajo, do ta nuk le tull pa të lujt. Nuk kupton, po më fund fare thot, o Amerika, hajtë se na gjujtën. Ose Erdogan, hajtë se na gjujtën. Kjo është pak a shumë. Dhe Erdogani është koka më e fortë sot në Europë. Dhe respektin që i bëri Erdoganit ishte shumë tepër i veçantë, ishte në bazë të rregullave muslimane, pra nuk u bën shumë humore, një humor i vogël edhe po e shoqëroi deri në fund më shumë se të gjithë tjerët. Domethënë, deri në fund. Dhe çfarë më bëri përshtypje, se e pash më shumë shumë vëmendje, që gjithë secilit i dha respektin e duhur, pra nuk la asnjë njeri pa respektu. Dhe në fund citoi diçka kryevepër. Tha, sofra e kemi, tha, në atë, si quhet? E libri jon i famshëm, jo ma i di, që ka veriu. Kanuni. Kanun. Kanun, theti, më kalon veshën ose më pret grosha. Nese. E tha në kanun, tha, kemi atë, tha, që shtëpia shqiptare, tha, është e Po ky e urren veriun, në fakt kishte nxjerr vetëm pamje nga veriu, sa atë po nxjerr një me fustanella edhe neve ashtu po. Jo, të gjitha ballën ndryshët veriut, lahutën e veriut, atë me xhublet që i ra. Po është nga veriu, më burr. I ka nga veriu. Po neve, pse ne jugor, me çfarë ne jugor, çka ka? Çfarë është ky lloj persekutimi? Duhet flasi Sala. Të mos flasim vetëm për persekutimin e veriut, flasim edhe për persekutimin e jugut, që ta bëj tamam mut këtë vend, ta, po, jo, ta jo, mbaj po tamam. pse kujto ti se po pat ca jetë ai këtu në politikë, dhe në qoftë se nizet çik veriu që fillon voto kundra Salës, nuk, nuk e fut që jugu është mm. e, është i pushkës ky veriu që e ka i delet. I delet. Ai nuk le gjo pa ashtu, domethënë është është shkolla më e errët e e e psikologjisë së turmave. Si t'u duk udhëtimi i tij në Bruksel? Po kush e dhjeu me e pa? Sinqerisht, po kë ka taku në Bruksel? Rojen? Vetëm doli. Po kush ka ngel atje me Edhe roja më duket kish ndezur sinjalin e alarmit, nuk nuk ishte dalë në po punë kush ka ngel atje me me prit Saliun? Domethënë kush Jo, kishin ardhur gjithë në fakt, ministrja e jashtme, Van der Leyen, shefi i NATO-s. Këtu? Po pra atje është ka ngel roja. Roja kishte ndez sistemin e alarmit dhe kishte ikur, nuk nuk kishte ndezur fare punë. Jo. E di që që jo, ishte një edhe që më bëri përshtypje se lash dosjen, ku e kur e bëri dosjen? Se dosja do ca punë. Po gjithë jetën kështu ka thënë më dosjen. E tani ajo pyetje që më shumë në tru është kjo. Në fakt e kam për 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 simpatizantët e Saliut. Atyre duhet t'jau sqarosh, kur thua duhet t'jau sqaroj simpatizantëve se kanë nevojë, Amarildo, nuk e. Jo, një pyetje, pyetje, pyetje. Domethënë, vërtet më ça besimi, domethënë ça mendoni që do bënte Saliu në këtë samit? Ose a e keni besimin që nën udhëheqjen e bacës Sali, për shembull, Shqipëria do njihej në këtë në këtë formë, do kishte këtë respekt? Ose çfarë ju shty për shembull që të mendoni që një person që paguante 30% e vendit drita mund të jetë i duhuri për të ul energjinë e këtij shtetit? Ose një njeri që i futi ndihma sociale gjithë pensionistët, mund të rregullojë pensionet. Ose një njeri që solli një kaos të paparë ndërtimesh kudo në Shqipëri s'la gjo pa kafshu, mund të rregullojë arkitekturën urbane. Domethënë se duhet kapesh ke i vend, s'e di a më kuptove. Amarildo, gjithmonë dua të ngelem te Anglia. Mund të ketë ndonjë reperkusion fakti që Rama nuk ia pranoi kampet thamë. M'u bo kjo pyetje edhe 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 në inbox. Unë në Angli se tani po të jetë për mua, me me sinqeritet, domethënë do të them të vërtetën e shpirtit, unë do e hiqja dhe ambasadën. Domethënë ishim shumë mirë kur s'ishte hiç aty. Pse? Se bëjmë dhe. Se janë të pa janë të papredikshëm. Mm. Janë të papredikshëm. Edhe me shoqërinë, edhe ata e dinë vetë. Mm. Domethënë, nuk mund thush që e kam shok. Është e pamundur të thush që e kam shok. E ke shok derisa ai të kryej atë, si mund të them, nevojën që ka, ose derisa t'i duhesh. Dhe ai, nëse e vunë re bisedën e Starmer këtu, ishte ndezës i Ukrainës, ai nuk u mor fare as me ekonominë, u mor as taksa, se foli Macroni, po të marrim Macronin për shembull, nuk është se kam ndonjë simpati qoftë edhe për Macronin vet, po foli dhe ai për ekonominë, jo po ne tha, mendojmë ta bëjmë kështu sikur t'i hiqim taksat nëpërmjet të krijojmë një komision europian politik, domethënë kishte gjona tjera, ky Ukrainë, një typ sipër Ukrainës nuk e lëshojmë më. Do i vëmë sankcion, kishte përgatit dosje, siç ka përgatit dosjen Saliu kundra Edi Ramës, ky si si jo, zbriste. Jo, ka dosjen tamam, ky se ka. Po pra, jo, jo, po them ky si zbriste dosjes Ukrainës. S'ky pa zero për Europën. As i fjalë. Një tha se Putin tha e boni këte tha dhe ne duhet t'i presim këte, t'i presim drita, t'i presim ujin. Pra, kishte agjendën e vet. Dhe, po, patjetër. Dhe, Prandaj erdhi edhe një ditë përpara. Bravo. Dhe, ë por çfarë mendoj, por çfarë mendoj është që ë në një farë mase. Nuk e shof arsyen pse duhet të hakmerret ndaj ne ose çfarë mund të hakmerret kur fare mirë se Florin na e morën ata s'ka jo kur fare mirë ne mund të shërbejmë pikërisht sepse mu m'u duk sikur ndoshta Agjenda kryesore e tij ishte që të kapte çfarë të ketë, domethënë të kapte, që prapë dhe kjo s'më pëlqeu, që të kapte, si mund të them, influencën në Shqipëri, sepse foli edhe për kufijtë doganor e një me radhë, foli edhe për forca, dhe kam përshtypjen se domethënë atë që bëri në Ukrainë që e hoqi ai nga Ukraina, që e hoqi Trumpi. Po. Sepse që nuk pranoi Zelenski në fillim fare. Po, sepse e kishte marrë tokat. Eksaktësisht. Kam përshtypjen se domethënë gut feelings që i thonë, m'u duk që kjo ishte ajo për cilën ky Po këtu i kanë marrë amerikanët. Kështu ishte interesuar, po, ndoshta edhe ai ka thonë, hajde merr çfarë dush tjetër. U lërohen këto të Ilir Metës me këto po desh. Fut Salën ke edhe ca gjona tjera. Ose hajde aty ke, ke, ke betoni im aty se s'ka mo shoku. Gurin e Skraparit që e ka Meta, po ta jap. Bravo, hajde me. Gurin e të marrë. Por, ë, e di shumë mirë që ato po shikojnë për si mund të them, industrinë ushtarake ta bëjnë sa më lirë të jetë e mundur. Këtë e di, domethënë, Atëherë, në qoftë se mundem. Një, një ndër arsyet është mos duket kjo industri ushtarake sepse Anglia nuk prodhon fishek. Dhe një ndër arsyet është që të ngrenë një industri prodhimi fishekësh këtu. Këtë e dija jo tani me ardhjen e këtij. Këtë e dija nga, domethënë çfarë unë kam lexu përpara se të vinte ky këtu. Dhe kur e mora vesh që është për Shqipërinë thash shyqyr. Domethënë e di që po shikojnë jashtë Britanisë, sepse në Britani Kanë dhe një legjislacion këta shumë të komplikuar BE-ja për prodhimin e fishekëve e një tjetër. E para. E dyta. Dhe është infrastruktura në Shqipëri. Po pra, është e gatshme, domethënë po. E, e dyta është ekspertët ushtarak po diskutojnë shumë këto kohët e fundit që të rriten shpenzimet ushtarake për Europën se është. Po. Dhe është përmendur me emër, kanë thënë si t'i bëjmë dhe këto vende si Shqipëria e para, Hungaria e dyta, po. ë Rumania e treta, që të prodhojnë dhe të bëhen të interesuara, domethënë, ok, po, shpen, po shpenzojmë 2%, po, po. po, edhe po prodhojmë diçka, domethënë, po, po fitojmë nga kjo punë, nuk është vetëm shpenzim, është edhe i investim. Sepse, thonë, aktualisht, armatim prodhojmë vetëm mm, ne një katërshe, Italia, Gjermania, Franca dhe Anglia. Po. Këto vendet e tjera duhet bëjmë të interesuara të, të prodhojnë në mënyrë që Se këto patën disfatë, anglezët patën disfatë dhe në prodhimin e atij tankut, se kanë harxhu po, para të jashtëzakonshme edhe është i bret. Patën probleme, nuk, po. nuk e realizuan dhe e kanë hequr si projekt, më po. duket. Po në Shqipëri më kush mund të prodhohet? Po mund të prodhohet armatim i lehtë, pistoleta, automatik, mitraloz, këto Po edhe edhe bomba, minat. Jo, edhe edhe makinat, edhe makinat, makinat luftarake, këto të transportit mund të prodhohen. Po, transportet, makinat e blinduara, po, transport. Po pra, domethënë ka një dhe ata kur duan ta ngrenë transferojnë industrinë, e zmontojnë brenda muajit nga një vend, vijnë e montojnë në muajin tjetër. Dhe po. prandaj nuk i shoh si kështu. Ato nuk nuk janë njerëz që ofendohen. Këtë e di shumë mirë, nuk janë njerëz që ofendohen nëse ti nuk ja ke me, si mund të them ty, me Bë inat. Po qoftë edhe me inat, atë nuk e marr çështje inati. A, nëse ti i lu diçka mbrapa kurrizit, a, këtu pastaj fillo halli i madh. Më kuptove? Por e, që ti thush jo një anglezi, ai e shef më se të natyrshme për diçka. I thu jo për këtë, po po për këtë. Negocim, çështje Po, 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 e kanë e, është në gjakun e tyre, biles e, një shqiptar të ma hatrin. I ngel hatri, shqiptarët i ngel hatri, ndoshta pa ne shohim me këtë lloj logjike ne. Ka, domethënë ti po thua, atyre ju ngel hatri po fillove t'i konsiderosh si mik, se zotri është çështje biznesi këtu, s'ka miqësi. Bravo. Qofse bën biznes, bën Po biznes. nëse i, i ha mbrapa krahëve do më tregu më i zgjut se ai aty pastaj të ha dreqi, vjen gozhdën. Po kjo është, jo, sinqerisht, por kështu ata janë mësu si si popull janë mësu me jon. Jo për këtë, po për këtë. Kjo është e mundur, kjo s'është e mundur. Për shembull atij, si mund të them, mund t'i shkosh një super të pasuri, super të pasuri, edhe t'i shpjegosh gjithë hallet e jetës dhe që duhet 10 pound dhe ai thotë jo, pa pikë problemi dhe as nuk e mendon, do nuk e konceptoj që ty të ka ngel hatri. Që të kapin psikologjinë atyre, do nuk është, në qoftë se ai mund të takoj mas jave të flasë prapë, o ç'kemi? Çka ke? Po 10 pound të kushton. Jo, po çfarë, po çfarë, po s'ka, jo. S'ka pse ngel hatri. Prap jo. Po, po, po prap jo. Nuk është s'ka diskutim kjo punë. Pra duke në anë psikologjisë nuk ka pse, nuk ka pse. Nuk ka pse. Amarildo, e di çka më ka bërë përshtypje, unë jam ndjekës i politikës jashtë, mm. Dikur qendra e politikës së vendeve ish komuniste të Ballkanit, pra përfshi edhe Rumaninë, Bullgarinë, ish Jugosllavinë të gjitha, Shqipërinë, ishte Beogradi. Domethënë, çfarë lloj takimi do të bëhet po. në Beograd, organizma ndërkombëtare në Beograd. Shkoshim dhe ne për foto. Po. As nismat as i fjalim, se s'leshin radhë. E vunë re që tre çereku këty s'foli as i fjalë. Mhm. Ne shkoshim vetëm për foto. Edhe vishim të fitoshim zgjedhjet, pastaj se kemi dalë foto me atë shtyllën. Më turp, më turp dhe fatkeqësisht nuk e ka bo PS-ja, pra ta heqim, t'ia japim atij Cezarit. Jo, edhe kjo më bëri përshtypje. Domethënë, në një muaj fushatë Rama nuk e përmendi fare që para një viti kishte grumbulluar 40 liderë këtu. Scholz, Macron, të gjithë, pa da këtë spanjollin se s'e di mas emrat, që të gjithë, 27 vende të BE-s i pruri këtu. S'e përmendi asnjëherë gjatë fushë. Imagjino ta kishte Shala. Miku jem Scholz. Miku jem Macron. Po se çka ka ishte një një nga fushatat nëse më. Mikesha ime Meloni, sikur ja u kishte bo. Ua, sa, Rama në derë të shtëpisë. Sa e bukur do ishte me sinqeritet, të kishte prit Sala. Melonin. Melonin e gjithë, miku jem filani i shtrenjtë. Okej. Ëm Kemi një, pra, e thashë që ka pasur një një zhvendosje të boshtit tashmë drejt Shqipërisë, sepse po ta shikosh, po ta shikosh Vuçiqin e kërcënuan ata, nëse do shkosh në Moskë, ai e mori, po këto janë të gjitha që mbahen në shënim. E ke parasysh shënim? Patjetër. Derisa vjen e ty të bie rëndësia se e kuptojnë që ti je partner i pabesueshëm. Por dhe diçka doli shumë e qartë. Ndërsa Rama fliste sikur i ukrainasit ia kishte lënë nëna me amanet, domethënë më shiko këta ukrainasit. Doli edhe diçka shumë e qartë aty, që është nevoja e BE-së, pra po, siç po e shikoj dhe do ndodhin shumë shpejt, është nevoja e BE-së për një, si mund të them, sepse e tha Macron mos gabon, më duket se Macron, pikërisht atë anën ekonomike që e përmendi, pra që ne jemi kaq bilion brenda kësaj dhe në qoftë se ne do arrijmë të vendosim një ekonomi lëvizëse brenda kësaj, jemi kryevepër. Shqipëria mund të prodhojë këtë, Rumania mund të prodhojë këtë, kjo mund të prodhojë këtë. Pra dalim përsëri tek ajo politikë që unë kam thënë dhe që jam okay me Ramën, ka i teknikaliteti. Nëse e mban mend, duhet ta mbajnë mend dhe gjithë shqiptarët, siç ndodhi në në Itali. Nuk e di se ç'a ndodhi para ca vitesh. Edhe urdhri BE-së një gjë, veni qeveri teknike i la nja dy vjet me qeveri teknike ata. Po, kishin atë, kishin kalu deficitin buxhetor. Bravo. Nani këto tekniket tha. Dhe të ikësh nga kjo zhurmë, nga kjo sepse saliizmi nuk është opozitë. Nuk, nuk është, nuk është fare opozitë. Saliizmi nuk është opozitë, domethënë gjithë botën është organizatë terroriste, nuk është opozitë, më, se po të shikosh tani, e di, e di çfarë ishte opozitë? Mm -hmm. E di çfarë është opozitë sot? Ishte për shembull që një zë të thoshte Rama turp të kesh që nuk fole për Palestinën. Mm. Opozitë ishte që po. dilte dikush nga liderët e opozitës mm -hmm. dhe të thoshte pse nuk fole për Palestinën. Më kuptove? Opozitë është një tjetër parti dhe thotë. Pse ne duhet lidhemi, domethënë, me Francën apo me Anglinë, kur fare mirë mund të lidhemi me Kinën dhe të prodhojmë shumë më lirë. Po. Pse mos t'i marrim investimet nga Kina, po t'i marrim me nga 20 milion? Sepse edhe këto që thonë, për shembull, një sqarim duhet bëj, dhe që duhet ta bënin të gjithë panelet televizive, që kjo rritja e çmimeve për kilometër ka ardhur pikërisht sepse është e pamundur që ti të marrësh investime kineze ose të marrësh investime pra Po jo, këto e bën çdo njeri. Si? Janë janë sfera influence ato. Po pra, është e pamundur dhe nga Studimi që kam bërë për shembull në Afrikë, po e marrim që janë investime kineze, ata shkojnë me një të dhjetën e çmimit. Mirë, s'ke që bën, Mamaril. Jo, s'ke që i bën, jo, jo, po e kam fjalën. Opozitë, këtë po, po shpjegoj fjalën opozitë, thotë, pse t'i marrim nga këta, t'i marrim nga këta. Okej, prit dëgjoj dhe ty o vlla. Për shembull, s'e di a më kupton, ose pse mos ndërtojmë ndonjë gjë tjetër atje. Po opozitë, o ky tha çyryk, o ky tha budall, o ky tha kështu. Kjo nuk është opozitë. Ndë, ndërkohë, ë do në fund fare masanej thu jeni të gjithë idiotë që keni votuar atë, të gjithë korruptum. Domethënë, kjo nuk është, kjo është ë kam mbledh gjithë njerëzit me probleme në tru, domethënë çyryk, Dhe ata që bëjnë çyryk, pra gjithë llumin, s'ka vetëm çyryk aty, ka dhe profesorët e çyrykut. Shiko, di çfarë më bën përshtypje, më bën përshtypje diçka. Filloi protesta, mbaroi protesta, mediat merreshin ça bëri Flamur Noka, ça bëri Klevis Balliu. Ndërkohë, që media duhet merren ça është thënë aty. Ti s'ke punë fare të merresh me ça bëjnë këtu budallenjsh. Bravo. E di sa figura të bukura Kjo është poshtërsia e medias. Lu, Luçiano Boçi tha, votën nuk e fatin e shqiptarëve e vendos vota nuk e vendos samnitet. E vendos bëlla e këtyne, po. Bota e këtyne që s'e kanë refren e fare. Bravo. Gjithë bashkë nuk kapin 1 milion morra. Po pam figurat e këtyre se sa vota morën, burr. Po, personalisht, personalisht do cave ja u vodh, ja kishte vjedh dhe gruaja votat. Më ishte, nuk e di se për, po flisim për një deputet, kishte votu gruaja kundër. Okej. pra, ta kam fjalën që media këtu është poshtërsia e medias. Asnjë media serioze, ku janë 47 drejtues të Europës aty, njerëz që me pasuri, GDP, ushtrit, pa funde, ti merresh me 50 idiot që kanë dalë në dhe kësaj vetëm media nuk i thuhet vetëm profesionalizëm. Do me thënë, 7 lajme janë Klevis Balliu, që është një idiot, i tha kështu gazetarëve, Flamur Noka ju tha kështu, Luçan Boçi ju tha kështu gazetarëve, Strazimiri ju tha kështu gazetarëve. Po ça je ti më ti në këtë botë të madhe ku janë 47 shefa, po këta dun Ali, jo, e di që këta dun Ali Lujevin, vlla. Bravo, jo, e di ça, e di ça do ishte për shembull një media kombëtare, siç ishin protestë këta. Kush janë liderët? Është Noka, Le, Leshi, Preshi, ç'janë ata? Mikrofonin në dorë. Ë me cilin nga 47 liderët ke lënë ai takim? Nacionin. Kush të njeh ty që t'i çojmë të fala? Me këtë do takohesh jo, më shumë. Një opozitë normale. Nga do i morësh investimet se na thej që do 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 ulshe taksat, do boshe këtë, do më ti që e ke lënë Shqipërinë rrëmujë. Po, me kë nga këta ke bisedu të çojmë? Me, me kë, me kë që t'ja çojmë mesazhin. Jo, më të çojmë ty, të Po të çojmë ty tash ti, t'ja t'ja dhjesim Ramës mua ty, të çojmë ty se ty doj. Me kë? Kush si e ka emrin? Më ta dhe jo, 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 dhe një opozitë serioze. Dikush do ishte, t'i bënte lutje Ramës, ti vodhe bëre çfarë deshe, po. por një përfaqësues jon duhet të jetë aty që i pret. Kjo është opozitë që të fik derën. Bashkë takohemi në Bruksel, neve do shkojmë me dosje unë. Po. Po kjo është dita e Shqipërisë. Duhet të jetë një përfaqësues i imi aty, se unë përfaqësoj 34% të elektoratit. Kryevepër. Po që në qojshin. Të turpnojnë. S'ka një figurë të hajrit më. Tani, një gjë tjetër se kape media. Domethënë, për mua, për mua është më e domosdoshme të. të vendosen ligje mbi mediat se sa Sala. Më armë bërthamore janë mediat se sa Saliu. Nëse mediat do ecin në bazë të rregullave të mediave të gjithë botës, Shqipëria krijo dhe opozitë, krijo dhe opozitë se nuk mund të dali Sali mo. Se në qoftë se do ulësh Saliun dhe do i thush për do ulësh në tavolinë do i thush e, domethënë si si e fut në burg ti që 30% e popullsisë paguhet drita. Domethënë si si e ti në burg. Ose si të shkon mendja aty që mund të vinë, mund të zgjedhin prapë shqiptarët, kur 30% të dritave, po më fal, Shqipëria paguante vetëm 30%. Ë uji nuk kishe as ujësjellësa masive. Ë ça të marrim spitalet, nuk kishe ku hyshe se ngllotçe mren. S'kishe krevate. Pra për gjithë këto gjëra, Kurse e gjithë media siç është marrë, për shembull, qoftë edhe nga vetë Rama, ti je non grata. Kujt i intereson non grata, mor burrë? Ti nuk bo për Shqipni, mo, mo, ti mund të jesh grata sa të dush, grata që quhen ato. Po ti s'bo për këtë vend, mo. Sepse 1, 2, 3, nga elektriciteti, ke rrugët, ke shkollat, ke spitalet, ke banesat, ke sheshet, ke një e tjetër, domethënë, ke qenë terrorist, ke gjithçka, nuk është problemi se ke çalu. Një mos ke çalu, më ti, ke ti ke rrënu, nuk është se ke çalu. Çalim është kur ti puno, Në në i gjë. Edhe e di ça më bëri përshtypje tjetër këtu, përshtypja ishte që rreth 15 ditë përpara Saliun e ftuan në, në këtë më fal, Ramën e ftuan në Bruksel. Po. Çka ishte një mbështetje për po. fitoren në zgjedhjet atje. Dhe fakti që vijnë në një summit të tyre, 4 ditë mbas zgjedhjeve, tregon që sido që të dilnin zgjedhjet, Domethënë, po. me çfarë do marzhi të kishte Rama, ata në dy gjëra ishin të sigurta. Që Rama fitonte, se ata e kanë agjenturën këtë më të mirë se sa SHIK-u jonë. Ma more nga goja, po ishte shumë e bukur ta thosha unë, vazhdo. Ah, Okej, po, e din shumë mirë. Që zgjedhjet do ishin të rregullta, edhe këtë e din. Nuk mund të shkoni në një vend të korruptuar, kaq. Nuk mund të shkoni në një vend të korruptuar. Sepse nuk pse? Jo se ata kanë cipë. Por elektorati vet i këtyre vendeve nuk, domethënë për elektoratin vet ato nuk mund të shkojnë në një vend të korruptuar. Pra, siç u hapën negociata dhe gjatë zgjedhjeve, ajo tregoi që po, është siç thua që ti ke lonë edhe kryebashkiakun me u arrestu, kurse këta s'kanë lonë dhe shpifës Dhe një hajdut dhe i shkojnë gjithë aty protestë SPAK-ut vdeksho ti ti të është bo gruja kshu. Po ngrët kanceri. Ti kshu. I bëfsh ilaçe, shkon në mati kanë pa para. Dhe ti nuk mund të vish në pushtet kur që nga polici, që nga roja, dhe ku t'jetë, ti shko Tu shajt ka rob Dumanin. Duman, dum, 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 dumu, duq. Ça si futën Dumanin, kimete. Nuk mund të jesh opozitë e një kombi. As Kavaja nuk prano, po ato e kanë marrë me, me, me kështu. Kanë marrë me Se Shkodra dire i më vetë, Shkodra do ujë. Po, nesër. Amarildo, kjo është. Bën përshtypje një diçka. Pra, arsyeja që ato erdhën, Ishte sepse dihesh që SPAK-u ka dorë të lirë ke Rama, i mori kryebashkiakun. Edhe për brekë, për fustone. Domethënë jo për këto që ke thonë ti, inceneratore këto gjonat.